Me koeficiente veting nuk u pajtuan. Përqarje të madhe mes Ministrisë së Drejtësisë e punëtorëve në këtë sistem pati edhe kur me një vendim qeveritar u mendua ulja rrogës për prokuror e gjyqtar. Për plasje në distancë kishte hera herës edhe për punën e këtyre punonjësve të drejtësisë. Por kësaj hasmërie me sistemit ekzekutiv e gjyqësor, base po i vije fundi me vendosjen e firmave në këtë dokument, që parashet themelimin e një grupi të përbashkët pune. Mas parashikohet fare puna Komisionit Kuvendit për vetingun dhe ligjin për vetingun, por ne të nështrohemi diskutimit për reformën në çështje tjera, si që është performansa, disiplinimi, verifikimi, transparenca, përzgjedhja e gjyqtarëve. Ky propozim që si pas këshillit gjyqësor të Kosovës është shumë i rëndësishëm, parashetet fusha bazë, ndërtohet dhe vlerësimin e performancës. Si pas një juristi, në këtë pikë ka diçka specifike që grupet duhet bëjnë. Hapin e parë të logarithënjes ndërtohet për mes audionizimi sansav gjyqësore, sepse se cilë gjyqëtor, prokuror, avokat, por edhe palë, do ta ketë përgjithsinë e fjalës dhe veprimit. Shefqiti as nuk dyshon në suksesin e kësaj nisme. Shumë ma shumë do të ketë produkt konkret, profesional dhe qashëm për implementim kjo formë e vlerësimit, se sa vetingu që... Nga Ministria Drejtësisë deklaruan se propozimi, që thonë se rjedhin nga një takimi përbashkët me spalve, do të shqyrtohet ditëve në vijim.